Ka mundësi të dobësoheni duke ngrënë, mesa duket po. Ekzistojnë disa ushqime që përveç se përshpejtojnë metabolizmin, kërkojnë një konsum më të madh energjie për t'u drejtuar në krahasim me kaloritë që japin organizmet. Përse të përqendrohemi në ato ushqime që nuk mund të hajmë gjatë një diete në vend që të mendojmë për ato ushqime që mund t'i ham sa herë të duam me shumicë dhe të na ndihmojnë të bijem në peshë. Rikthimi në peshën e duhur mund të jetë stresant, sidomos duke menduar për vështirësitë e ushqimeve të ndaluara. Ja përse është më mirë të përqendrohemi në ato ushqime që është mirë t'i konsumoni në sasi të mëdha. Aleatët më të mirë. Frutat dhe perimet si gjithmonë do t'ju ndihmojnë për t'u kthyer në formë, por disa prej tyre janë më të dobishme se të tjerat. Ananasi është më i njohuri ndërmjet ushqimeve kaloridjekse, përveç se është një aleat i madh në luftën kundër celulitit, ndihmon tretjen dhe ka fuqi të jashtëzakonshme pastruese. Asparagët kanë vlera të mëdha diuritike dhe kanë kalori negative, që do të thotë se kërkojnë më shumë energji për t'u djegur në proporcion me atë që ne marrim teksa i konsumojmë. Çaji jeshil. Katekina, një nga përbërësit më aktiv të çajit jeshil, është një antioksidant natyror që përshpejton metabolizmin dhe ndihmon në djegjen e kalorive. Salmoni, i përcaktuar padrejtisht si një peshk yndyror, yndyra e tij është më e mirë për trupin ton. I pasur me omega-3, është një nga llojet e peshkut që djeg më shumë kalori. Selina, një tjetër ushqim me kalori negative është edhe selinoja. Përveç të tjerave është dhe një ushqim që të shuan urinë. Mos harroni, edhe dieta më efikase duhet të jetë lidhur me aktivitetin e shëndetshëm fizik. Për të mbajtur të tonifikuar lëkurën tuaj, mos harroni të dedikoni disa orë në javë aktivitetit fizik.